Në këtë video do flasim për disa nga sëmundjet që parandalon shalqiri. Një nga sëmundjet kryesore që shalqiri parandalon janë sëmundjet e zemrës. Likopeni, elementi gjendur tek shalqiri, është shumë i domosdoshëm në mbrojtjen kundër sëmundjeve të zemrës. Shalqiri ul presionin e lartë të gjakut. Një studim i publikuar në revistën amerikane të hipertensionit tregoi se shalqiri ulte ndjeshëm presionin e lartë të gjakut. Ai rregullon problemet e tretjes. Shalqiri është i pasur me ujë dhe fibra, prandaj është një frut shumë i mirë që rregullon problemet e tretjes dhe parandalon caps lock-un. 92% e shalqirit përbëhet nga ujë. Kështu, shalqiri ju mban të hidratuar gjatë gjithë ditës. Shalqiri trajton inflamacionin. Kolina është një lëndëshuese që gjendet në shalqi dhe ndihmon trupin në lëvizjen e muskujve. Kolina ndihmon gjithashtu në ruajtjen e strukturës së membranës qelizore, ndihmon në transmetimin e impulseve nervore dhe redukton inflamacionin. Shalqiri gjithashtu parandalon astmën. Rreziku për zhvillimin e astmës është më i ulët tek njerëzit që konsumojnë sasi të larta të disa lëndëve ushqyese. Një nga këto lëndë ushqyese është vitamina C, që gjendet në mënyrë të bollshme tek shalqiri. Nëse keni pyetje apo sugjerime, i lini ato në komente dhe abononi në kanalin ton. Kujdesuni për veten. Mos harroni të pini ujë.